Ky emision shkon më tepër me muzikë edhe me argëtim. Argëtim më tepër. Urimet nga nxënësit i morëm dhe do kemi edhe disa urime të tjera. Por tashi do lidhemi me muzikën. Kush do këndojë i pari? Leti sfirë se kena pas tradit në shqiptarë gjithmonë. Gratë për para, mi respektuve, kena pas tradit të moqme. Burri 30 metra për para, gruja 30 metra ma. E dikurshmja, kone dikurshmja. E tash në ta mojt, në ta mojt. Tash gruja 30 për para, burri në 30 për mrapa dhe a me ardhë, a mës me ardhë. Loqki, a po të me naknu një kongë? Ti Loqki, ti, s'ka tjetër Loqki këtu? A kime naknu një kongë me Anesën sot? Po. E që shë ka titullin konga? T'fala troje tona. T'fala troje tona, e kush e ka bo këtë kongë, kush e ka realizu kongën? Kush është kompozitor? Ismi Klinako, në Prishtinë, është konga që une reprezentoj Shqiprinë, Aleja Kosovën. Kina menu si për hapin e partë Alejes, me bo një duet së bashko. Bukur shumë, pra flitet për Shqipëri dhe për Kosovë. Po, edhe t'fala troje, që shë t'fala. T'fala troje tona që janë, ja, janë më shumë se sa Shqipëria dhe Kosova aktuale. Tekstin kush jo ka për? I kena bu bashk, do me thome babin e mamin, i kena dhan ideat, tana i kena tregu Hisni Klinakot në ta shkruja një tekst. Okej. Okay. Edhe i kena bu tana i pak. A mundemi me një gjuba me dasht? Dekno. A mundemi me një gjuhë kongën? Po. Okej. Okay. Skena është për Anesa dhe Aleja Jakupi. Kosova e Ademja Shari.
Shqipëri.